Shqipëria është një nga vendet me numrin më të lartë të aksidenteve me pasojë vdekje, që sjellin pasoja jo vetëm tragjike, por edhe financiare. 150 milion euro llogaritën dëmet e aksidenteve në Shqipëri gjatë një viti të vetëm. Sipas ekspertit rrugor Mitat Tola, në Shqipëri një aksident përveç kostove tradicionale ka edhe kostot e fshehura, të cilat po të llogariteshin, shifra do të ishte akoma më e madhe, ndërsa zgjidhja për Tolën në zbutjen e kostove do të ishin investimet në sistemin rrugor, ku një dolar investuar do të sillte 4 dolar fitim. Kosto një aksidenti rrugor zë 2-3% të bugjetit të produktit të brendshëm bruto të ati vendi. Dhe po të marrësh produktin e brendshëm bruto të Shqipërisë dhe ta bësh këtë llogari, shifrat janë një humbje kolosale. Po kosto e aksidentit në Shqipëri si një vend në zhvillim, që sa po gajur në rrugën e zhvillimit, fshehet dhe kosto të tjera të cilat nuk janë të formalizuara, nuk dalin, janë kosto të fshehura. Keni parasysh që orë të humbura të policisë rrugore në një vend ngjarje. Keni parasysh transport në spital, shpenzime spitalore për kurimin e të plagosurve, të vdekurve, shpenzimet e tjera, dëmtime që pësojnë kompanitë e sigurimeve nga skemat e dëmshpërblimit të shpenzime gjyqësore të personave që përfshihen në aksidente, shpenzime të tjera shtesë në sistemin e drejtësisë derisa të mbarojë procesi. Ndërsa bilancet gjatë periudhës janar-korrik të këtij viti në rrugët e vendit vazhdojnë të jenë të frikshme. 200 persona kanë humbur jetën si pasojë aksidenteve dhe 1600 janë plagosur në rreth 1400 aksidente të ndodhura në këto 7 muaj. Ka ndodhur gjithsej 1350-1400 aksidente rrugore me pasojë jetën e shtetësve, pra flas për aksidente për të cilat kanë nisur çështja penale, kanë vdekur rreth 200 persona dhe janë plagosur rreth 1600 mbi 1600 persona. Po të analizosh shifrat e aksidenteve rrugore, rezulton një ashpërsi e të iskashme aksidenteve rrugore. Normalisht në çdo aksident rrugor ka një pasojë të rënd, një të vdekur ose një të plagosur rënd, në mos një të vdekur dhe një të plagosur rënd. Ajo që vjet re në statistikat e këtij viti është ashpërsimi i aksidenteve, ku thuajse në çdo të tillë ose kemi një të vdekur ose një të dëmtuar rënd. Ndryshe nga mesatarja evropiane që në 13 aksidente të ndodhura regjistrohet një i vdekur ose një i plagosur rënd.